Jam këtu në studio me pjesën e dytë dhe siç e përmenda krejt në fillim të emisionit do të flasim për karnevalin Golden Eagle që tashmë vjen me edicionin e 5 e që e thash edhe më herët shumë emrat njohur të muzikës do të vinë në Suharek e që definitivisht premtojnë një spektakël. Marr parasysh edhe edicionet e kaluara, lëre më thash që krejt vëmendja është pikërisht do verë atje, tu e pas parasysh është njëri ndër festivalet më të mëdha që organizohet në Kosovë. Bashkë me mua është Lendret Palushi, organizator. Lendret, mirëmëngjesi, kënaqësi që jemi bashkë. Mirëmëngjesi, faleminderit. Fillimisht ju po shkon puna edhe gjithçka për karnevalin, për edicionin e 5, tu e pas parasysh që u besoj keni nis herët me punuese, sa më shumë edicione që bën, çaq më shumë përgjegjësi ka. Po, tashmë jemi bërë gati për startimi e edicionit 5 të karnevalit Golden Eagle, i cili këtë vikend do të mbahet në Suarek. Normalisht ka qenë mjaft e vështirë të e pa dhe edhe të nxehtrin e madh që ka mbretëru këto ditë në Kosovë. Jemi detyruar që të shumicën e punëve ta bëjmë pas dite dhe në mbrëmje. Këtë vit për dallim nga edicioni i kaluam do të ketë një numër shumë më të madh të artistëve të cilët do të performojnë në karneval, do të jenë gjithsej ose rreth 600 artistë nga e gjithë bota, duke filluar nga Kosova, Shqipëria, Mali i Zi, Portugalia, Spania, Brazili, Turqia, cilët sa do pak do ta sjellin një aromë të karnevaleve të vendeve të tyre në Kosovë. Pra shumë ngjyra të ndryshme ka me pas, shumë kultura të ndryshme ka me pas në Suharek këtë edicion. Po, po e di që Spania, Brazili dhe Portugalia organizojnë karnevalet e tyre. Jemi mundu që përzgjedhjen e grupeve ta bëjmë në mënyrë sa më të saktë. Edhepse për dallim nga vitet e kaluara, këtë vit disi kemi pas një kërkesë të tyre për të performuar në karnevalin Golden Eagle. Dhe pra do të dhe i këto ka rritë suksese, në fillim basë është dosh me iftu vetë, tash kërkojnë me u bo pjesë e një festivali tjilë. Po, për tash më karnevali shënën edicionin e 5, dhe për 5 edicione kemi arritë që ta sjellim, ta bëjmë karnevalin një ndër më të mëdhenjt në rajon, duke synuar që në të ardhmen të jetë një ndër karnevalet më të mëdha në Evropë. Tash gjatë kohës kur po organizoni me siguri edhe falni edhe i kujtoni edicionet e para që kanë qenë, se shene, sa është i sukses shumë ky karneval, të e pas për asysh që vjen për herë të parë në vendin tonë? Sa njerës të kanë fillu me pëlqy idejnë që me pas karnevalet të tila në vendin tonë? Sepse po besoj që para se me ndodhë kjo nuk është që kemi pas shumë idejnjën, pikresht vinë nga vendet ku ti përmendë edhe majerët që jenë mësu, e kanë në base edhe profesion edhe pasion këtë pjesë mirë, po të nashë diqka për herë të parë edhe që e murë vëmendjen, pa pritë. Po, karnevali normalisht vit pas viti ka shënu një sukses ka gjatë madhë, gjatë vitit kalumë, për gjatë dy ditëve kemi pas një numër pjesëmarësve dhe rrët 40.000. Këtë vit synojmë që ta dyfishojmë dhe rova ta them që këtë vit CDC dhe tjetë që karnevali dhe të mbahet në 3 ditë. Gjithë shka fillën të premten me performansat në skenë disa prej artistëve më të mirë vendorë, duke vazhdu të shtunën me defileon në qendrën e qytetit, në koncertin e mbrëmjes ditës së shtunë, dhe përmbyllja e edicionit 5 do të jetë dielën me një koncert po ashtu me plot artist shqiptar. Që shepash, keni arrit me imbledh disa prej emrave super të njohur edhe që pëlqehen shumë edhe që e kanë krejt vëmendjen këtë verë e që është gëgja problem mi bu me një vend. Po, ne kemi fillu këgja heret me umarë me organizim. Prej caktimit datave të edicionit të 5, kemi qenë kontakt me disa artist. Disa ne kanë ndryshu, disa kanë vazhdu me qenë ata të fillimit, ndryshimi vetëm i paralajmërum ka me qenë bardhi, i cili nuk do tjetë pjesë e karnevalit, atë e kemi zëvëndësu me tajnën.
të dytë kanë pas probleme me menaxhimin, kështu që kjo i rregulloi marrëdhëniet e morëm, ai tjetri i prishi marrëdhëniet edhe u dashnë me me zënën. Po, këto që shkojnë, pjesën e parë diskutum pikërisht to. Qysh janë prit këta emra prej publikut që ka me qenë pjesë? Do thotë, e kam pas vëmendjen se disa prej emrave janë edhe për herë të parë, edhe disa prej emrave mbase nuk vinë edhe shumë shpesh në festivale të tilla në Kosovë, edhe që rallë herë mundesh me ndjek, kështu, të themi, në një edicion kash të veçantë. Ne jemi mundu që për zgjedhjen e artistëve ta bëjmë me shumë kujdes, po besoj që këta janë ndër artistët më të mirë vendorë. Ndoshta prej edicionit të ardhshëm do të fillojmë që të sjellim edhe artistë ndërkombëtar, sa do pak ta plotësojmë dhe e të arritim kualitetin e karnevalit. Lëndrit, bëhet në Suharek mirë, po tashmë është vërtetu që karnevalik i ka bashku njerëz kudo. Ani pse është në Suharek, vinë edhe prej Prishtinës, vinë edhe prej Prizrenit, vinë edhe prej PS, edhe prej krejt vendeve të tjera. Sa është sukses kjo për juve, të pas parasysh që me mujtë me imbledhë gjithë këta në një vend, në një komunë, që është Suhareka? Normalisht, gjatë edicionëve të kalume, kemi pas prezent për gjitha qyteteve. Këtë vit, po presim që edhe qytetarë nga Shqipëria dhe Maqedonia, po ashtu Malizi, në bashkohen, pasi që kanë për çka të vinë në Suharek. Nuk është vetëm karnevali ai cili shtyn njerëz të vinë në Suharek. Suharek e mjaft çfarë të bësh, po është e mirë që ne e kemi pas këtë gjatë të letë me organizu karnevalin në qytetin e Suharekës, me ndihmën edhe të institucioneve atje. Pra keni përkraje totale? Po, dhe shfryzoj rastin normalisht i falenderoj si komunën e Suharekës, policinë dhe gjithë me radhë. A është gati gjithë çka të pas parasysh edhe pak ditë në ndojnë për menis edhe të fillu prej skenës, prej hapsirave që kanë me qenë, vitin e kaliume kemi pa që ka qenë skena, mirë po ka pas edhe hapsirat të tjera që kanë qenë përveç skenës poshtë, ka pas edhe ana, është hapsira lartë, në përgjithësi, kështu që duhet shumë punë edhe po besoj që është gati gjithë çka, apo edhe këto ditë kene me punu mbrëmje, që shëthe? Po, tashmë gjitha përgatitjet janë bërë, dekorimi i qytetit është bërë tash e një javë, skena ende po fillon, po sa po flasim ne është duke u punu, besoj që kam e qenë një ndër skenat më të mdoja në Kosovë. A e zbulon paka shumë disa prej emrave ose paka shumë orarin edhe gjithë qka që shko me fillu e keni publiku edhe në rrjetet sociale për krejt ata që janë duke na përcjellë dhe dojnë me marrë ma shumë informacione, munden me hi pikrish në faqen Karnevali Golden Eagle edhe me i pa krejt agendën, kur ka me qenë sfilimi i ose paraqitja e krejt pjesëve të grupit, dhe të thëtë mirë po edhe kur kanë me qenë koncertët edhe emrat që kanë me performu në natën e parë, natën e dytë dhe natën e tretë, mirë po, mbase me zbulu edhe diçka për gjitha ta që përnashojnë tash live. Po, të gjithçka fillon të premten në ora 21 me performancën e disa grupeve vendore dhe nga Shqipëria, duke vazhdu me koncertin e Ylli Limonit, Janinës, mos të da bëj, ka me qenë 4-5 artist ndërmat mirë, po ashtu risi këtë vit ka me qenë edhe ju kemi jep hapsirë disa artistve të ri që ta shijojnë skenën e karnevalit, duke vazhdu të shtunën me pjesën e defileut i cili fillon nga ora 19 në qendër të qytetit, duke vazhdu pastaj pas defileut në ora 21 në pjesën e kundën bëhet në koncertet dhe djelen pashtu njëjt rrethores 21 pritë të filloj koncerti. Do t'jen ndër artist më të pirë shqiptarë, jetë Dafina, Tajna, Janina, Ylli,
E keni pasa edhe Luizin që është pikrisht edhe imazh. Që për pak e arrova. Deri kur Pelina kur po nisë, keni qita agendën, mirë po sa zgjat, a dihet a nuk dihet? Bashkarisht me institucionet atje, kemi vendosë që mos të kaloj pas orës një. Për shkak të qetësisë në qytet dhe gjatë shkak tjetër. Mirë po gogja gatë kur e menon. Gogja gatë po ka hala ma shumë qka me përfërmu atë. Ne jemi mundu që me shkurtu pjesën e performancës dhe artistëve që mos me zgjat atë shumë. Qësh mundër më u bo pjesë e ka nevojali gjithata që përna shohen? Veç më unisë për Suarek, asë nuk ka nevoj me pagu hyrje. Do me thonë një festival si kës dhe vjen shpesh. Po, është një ndër festivalet më ndoja. Se e dim që në base për me i po krejt ta emra edhe me shiu një festival kaqë të madhë, në base edhe du të me pagu shumë në rastet të tjera. Normalisht, ta artist mundësh me i ndëgju vetëm në për diskoteka. E kanë, e mirë është gjithë shka do tjetë falas. Po, jo shumë e mirë, pra i keni qëndru besne krejt atyne që ta shesa vite veç se ju besojnë juve si kompani në përgjithsi, mirë po edhe karnevalit. Përveç kësoj, qka do të ketë të veçantë kjo edicion? E përmende që 3 ditë, qka nuk ka ndodhë më herët, mirë po, a do tjetë edhe organizimi edhe gjithë qka tjetër shumë i veçantë të pas parasysh që e thashe edhe më herët në base sa më gjatë vazhdan të jetë festivali, a që më shumë përgjithsi ka për juve si organizator? Për gjatë këtyne 5 edicionëve, na i mundu që edicion pas edicionit përmisojmë gabimet tona, normalisht, si vitin e kalum që kemi thonë që edicioni kalum ka me qenë maj mire, po ashtu dhe këtë vit, nga ona e organizimit, ne kemi bëtë gjitha përgaditjet, i mundu që mos t'jalojmë asë një punë, mos t'jalojmë fatit, por gjithë shka të tjetë e regullume. Ti si organizator që je ofër gjithë shka që organizohet, je i knasht me gjithë shka, apo kërkën gjithë ma shumë prej vetës? Normalisht, saj përket anës sonë, me jemi shumë të lumëtur me ato që kemi arrit me bo dhe i tash, po normalisht, ne gjithë mund kërkojmë ma shumë. Po, përveç kësaj, qësh janë të shku punët? Vera është ofër, sigurisht që njësin edhe pushimet, mirë po kompanija ju nuk pushan asë njëherë, qësh është të shku punët? Mirë... Jeni ku dënë për botë, kja është shumë e rëndësishme. Mirë, filimi vitit ka qenë dërvitit më të mira për kompanin tonë. Ne po vazhdojmë me plët sukses që të eksportojmë. Jemi ndiku në prezent më shumë se 40 vende ndryshme. Po këtë vit, pas karnevalit, synimin kryesor dhe ta kemi eksportin. Pasi që aty shijet edhe një loj krenarie për kompanin tonë. Nuk kemi ndështëta kompania vetme në Kosovë që eksportojmë, po jemi ndër kompanin më të ndaja. Kudo që shko në përbot, është e pa mundur, pa e pa. Êshtë ajo, bashku do në bot, po më mundohemi që me përzgjedhin e bashkëpunëtorëve ta bëjmë atë njërë. Po, që shpo shkan me personajin e ri, me Luizin bashkëpunimi, ka pak koqë, e keni paralemru për mes një konference, u pret gëgja mirë, pa që shumë vëmendje të medjave, të publikut në përgjithsi, që shë të shku? Tash më ka ndalë në tregë dhe ka noqët që janë pikrësht me imajën e Luizit. Ka shku gjithë shka ashtu si që kemi mendu ne. Në Shqipëri është i njëti standart i rritjes. Në të ardhmen pritet që edhe një reklam gjirohet në Shkodër, Prishtinë, Tiranë, cilat lansohet ndështa mujnë e ardhëshëm,
Po, në përgjithësi, është një ndër imazhet më të suksesshme të kompanisë tonë. Mirë, e ndjekim krejt këtë pamjen, market, reklamën që e kemi, apo edhe paralajmërimin e festivalit, karnevalit, pra Golden Eagle, edhe kthehemi edhe njëherë në studio, për gjithë ata që po na shohin të informohen që mbase nuk kanë mujtë me panë rjetës sociale. Energji pa fund, performanca ekskluzive, në të gjata e ditë të paharueshme. Edicioni i 5 i karnevalit Golden Eagle këtë vit për 3 dit e net radhazi. Me 28, 29 dhe 30 qershor. Nga qyteti i festës Suareca, vin grupet ndërkombëtare nga Spanja, Portugalia, Egjipti, Gjermania, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut e Shqipëria. Festa pushtohet nga energjia juaj e mrekullueshme e sjell nga emrat më të mëdhenj të muzikës. Elgi Doda, Gena, DJ PM, Dux, Janina, Bardhi, Gjensila, Ylli Limani, Dafina Zeqire, DJ Gimi O dhe Louis Ailey. E janë festivalin më të madhë në vend për 3 dit e 3 nat në qytetin e festës Suharek në karnevalin Golden Eagle. Pra, e pom edhe shumë emra, krejt që kanë ambejtët është që bashk të premten me unis edhe me marrë rrugën kështu për Suharek. Suharek e ne kemi ofër prej ku dëdi që është si në mes edhe ne prej Prishtinës, Prizreni, momës, flasim së ofër e kape, apo ashtu e ka ofër, është ofër. Si do mos kur dënë me u knaqë, s'ka është syje për me u largu, me thonë largë ose diçka tjetër, edhe aqë më tepër që e tha edhe Lëndriti që është gjithë shka fri, është falas edhe ju mundeni me shku me shiu një super koncert, si që është kë pa pas nevoj me pagu diçka ekstra. Lëndrit, falinderit shumë edhe njëherë, knatësi nëse nuk kemi haru diçka më përmend, mjaftëm veç me bo edhe njëherë edhe një ftesë me qenë pjesë e karnevalit. Po, unë shfrytëzoj rastin që gjithë qytetarët e Kosovës me i fitu në Suarek për gjatë këtij weekendit, sepse do të ketë shumë gjëra interesante dhe gjëra të realisht papara, grupe të papara më herët në Kosovë. Shumë faleminderit Doni Aknaci. Të dashur shikues, ishim në bisedë me Lëndrit Palushin ku biseduam shumë për karnevalin Golden Eagle. Ne po shkëputemi me një material edhe më njëherë pas materialit rikthehemi përsëri në studio me telefonatat, me ndeshjen Shqipërisë Spanjë, po ashtu pas pak do të kemi edhe gazetarin e sportit nga Kanal 10 Florianin që do t'na tregojë më shumë informata dhe të njëjtën kohë do të pranojmë edhe telefonata, do të shohim se kush po i çelën rezultatet. E ndjekim materialin dhe kthehemi përsëri në studio.